Prej tre ditësh, fëmijët në fshatin Tregan nuk shkojnë në shkollë. Banorët e këtij fshati që ndodhet në bashkinë Elbasanit janë ngritur sot në protestë për mbylljen e shkollës në fshatin e tyre. Ata thonë se edhe pse kanë 5 vite që presin, që shkolla e cila u dëmtua nga tërmeti i vitit 2019 të rregullohet. Kjo deri ne kemi kryesorën kemi shkollën. Rindër rikonstruktonin e shkollës. Nuk po kërkojmë një shkollë të re, sepse e kemi në gjendje nëse normale. Me thjesht rikonstruktim, shkolla jonë kthehet në gjendje. Ne kemi 5 vite që fëmijët tanë shkojnë në shkollë prisë në fshatin Kuqan. Detyrojmë të dërgojmë me autobus dhe mësimi zhvillohet në bazë dite. Orari në bazë dite është i cunguar. Nëse të gjithë fëmijët bëjnë orar 45 minuta, fëmijët tanë e bëjnë 25 minuta, mos them 20 minuta farë. Sepse aq është koha, se ikin orën 12:30, do të arrijnë në shkollë, pastaj do kthehen orën 4:30 sepse normal është mbas dite. Në kryetare bashkisë na tha që ne kemi prioritet, neve besojmë se në 2024 do fillojnë, por vetëm me besime, vetëm me besime. Ne kërkojmë bindje, ne kërkojmë diçka që të jetë e sigurt që kjo do ndodhi nga tërmeti, sepse thanë që ra tërmeti, se në fakt në tërmeti nuk ra as në një vend tjetër, vetëm në shkollë. Se kur lëkunde toka, lëkunde nuk lëkunde vetëm në shkollë. Me gjithë atë ne pranuam nga tërmeti. Atëherë nga tërmeti nuk ishte në këtë gjendje. Nëse do lëkundesh nga tërmeti, nuk do binte ajo në atë gjendje. Ajo është ajo heq me dorë. Me dorë. Këto xhamat janë thyer. Është lënë qëllim se shkolla hapur. Xhamat i kanë thyer fëmijët. Sa erdhën nga zemra. Thonë që fëmijët e kanë të vështirë të shkojnë në shkollë natën, ndaj nuk i kanë dërguar. Falni, sa erdhën gazetarët në fillim këtu, edhe filmun shkollën, mas të ikën gazetarët, erdhën kalamajt edhe thujnë gjamat. Se shkolla që në gjenje shumë të mirë. Edhe gjamat që në regull, edhe shkolla mrena që në regull, me tavolina, me gjitha, pastaj u borë mui. Erdhën gjithë në zonë, se pastaj... Ashtë në gjelinshme. Jam vitur nga dikush. Nuk është se shkolla është në gjendje që mos funksionoj. Shkolla është në gjendje të mirë. Pa, pa. Sepse shkolla e Kuqanit nuk është më e mirë se kjo shkolla këtu. Sa në zonës ka shkolla? 100 zonës. Tu janë gjithë shatrat. Janë gjithë shatrat, edhe më shumë ka se ishin. Pa, pa, më shumë ka se janë gjithë shatrat tu. Sa të vështirë e kene të në fëmijet e Kuqanit? Pa. Unë kam 4 nipër, i qojnë Kuqan. Ata i zëj gjumi, kur vinë mas dite, i zëj gjumi në të bust. E për ne, është shumë e vështirë, për ne që ti qënë kalamajt atje. Si pas tyre, është e vështirë që fëmijët e vegjël të bëjnë shkollë në orët e vona, në fshatin e afërt atë të Kuqanit, ku janë aktualisht. Arsyeja është që ne fëmijët i kemi tromaksu nga koha keqe, nga jo e përshtatshme për fëmijët, lagur, transkapitur, temperaturë i ftohtë. Kushtet janë normale. Në orën 5. Në orën 5 ne jemi në qendër. Për shembull, fëmijët tan, po ai që është në fshat më lart. Shkon në orën 9 darkës një fëmijë klas parë, i pa kontrolluar as nga prindër as nga një tjetër. E lë autobusi aty dhe ikën fëmia i pa kontrolluar. Sa herë keni bërë kërkesë bashkisë Elbasan? 5 vite rreth. Çfarë thot? E njëjta avash. Është projekti 2024, 2024 mbaron 2026. Mas 2 vite do vi 27-ta. Por arsye që vërtetojmë që shkolla nuk ka asnjë problem. Shkolla me pa fonde bashkie, me fonde bashkie shkolla 1 milion lek vjetra është funksionale. Edhe jemi të gatshëm t'i fusim ne. Unë jam primi i një djali që më vjen natën në shkolla. Llogaritja që bëjnë këta të bashkisë që transporti merr 8 milion lek me 100 fëmijë, nuk pas ka mundësi bashkia të na sfatoka neve shkollën. Si thonë këto, qdo vit, kur do të bëhet shkolla, kur të mbaroj fëmija shkollën, a i vjen natën dhe i traumatizuar, qenë t'i dalin rrugës. Ja në qovë se fëmija im nuk vjen, e let autobuzi në shkollë, ku ta kërkoj unë natën, ku ta gjithë fëmijën tim? Ju lutëm, qdo gjë të regulohet, jo me qdo gjë me vjetë, ata logaritësi 10 muaj të logaritës në 8 milion, i thonë 80 milion, ne nuk kërkojmë 80 milion, ne kërkojmë vetëm një rregullim sa i shkolle. Sot nuk i keni dërguar në shkollë? Kemi 3 ditë që fëmit nuk i qojmë në shkollë, vetëm se bez shkollë. Dhe sa të vazhdojmë? Do vazhdojmë dhe sa të vazhdojmë? Dhe sa të vazhdojmë? Nuk është, ne fëmit nuk po në bëjmësim. Se ajo shkolla e Kuqanit nuk është më e mira, se kemi vajt një ditë në mbledhje, edhe vetësat ishin hapur atje dhe i thar drejtoresës, ku na ke prur fëmijët, na i morën na shkolla dhe na prurën në smundje. Edhe të vegjëlit thonë se shpesh i zgjumi në autobus kur kthehen. Unë jam të 6-të. E ke të vështirë të thosh natën? Po. Me kë i kanë ti në shkollë? Vetëm. Ke frikë?
Jo, vaj shumë sepse kur ndalohet autobusi e kam shpinafër. Po ai që ka. Po shoftë tu si ja bojnë? Nuk e di. I pret gjithmonë mami, babi, gjyshi? Jo gjithmonë. Kur dalin? Jo gjithmonë, sa i kem vetëm. Apo shkojmë po me vështirësi shumë të madhe. Kam dhe vllajën e vogël që është në klasë 2. Ai fillon dhe errësira, ai ka frikë. Lagët, ftofet. Çfarë kërkoni sot? Duam të bëhet një shkollë e re. Po në klasë 5. Kur e bëm mësimin? Mësimin e bëjmë mos ditë. Natën? Po. Si është bësh mësim natën, keni frikë? Po pak, kam dhe vllajën e vogël, ata e zgjumin autobus. Është në klasë parë. Ktheheni vonë? Po në orën 5:30. Më mirë shkolla këtu te fshati? Po. Sepse e ke afër, ke shkollën tate, i ke gjitha. E ke paraditën. Po. Banorët ja shprehen shqetësimin edhe nën kryetare së bashkisë Elbasanit, e cila u shpreh se nuk ka fonde. Shkolla ka rreth 100 nxënës, të cilët çdo pasdite detyrohen që të shkojnë në një tjetër fshat për të marrë dije.